26 vjeçari Shkodran, përdoruesi i heroinës me Sherin, ka gjetur mbështetjen e menjëhershme të institucioneve. Qendra e shëndetit vendore në Shkodër, e cila merret me varësit ndaj drogës, është e gatshme për ta ndihmuar dhe trajtuar. Mjeku psikiatër Gjon Preçi thotë se ajo që mbetet problem është kufizimi i metadonit, ilaçi që përdoret si terapi zëvendësuese për heroinën. Ofrojmë një vlerësim të nevojat e psikologjike, nevojat e ti sociale, sepse këtu kemi edhe psikologë dhe punën social, por edhe nevojat e ti me ilaçe. Nuk mund të them fiks se sa është mundësia për të ardhur ndihmë terapisë zëvendësuese. Tu mund të jenë nevoja disa e më të mëdha. Furnizimi që vjen nga ministria është fare i vogël dhe nuk ti a kemi në rezervë për të ashtu. Por mendoj që në një trajtim kompleks, që ose personi është i destinuar të bashkëpunojë, mendoj që do të kemi rezultat. Ekziston mundësia që trajtimi 26 vjeçarit të dështojë në rast se Ministria e Shëndetësisë nuk sjell metadon mjaftueshëm për përdoruesit, por mjeku Preçi vënë në dispozicion të gjithë stafin e tij, psikolog dhe punonjë social, për t'i ardhur në ndihmë vartësit të heroinës. Mund të jemi të dështuar, por ai mund të jetë edhe një person që vuan edhe nga probleme të tjera psikiatrike, që ndoshta trajtimi aty në mund të fusin në një gjendje stabile dhe mund të gjenë forca edhe për të shpëtuar vetë. Por për momentin ka shumë opsione trajtimi dhe ne do t'i ofrojmë ato që kemi në dispozicion. Ne s'kemi bërë një kontakt me ata që na kanë delegu, qoftë edhe me ministrin, nuk di a do ta marrim ne ajo, se ne kemi kundërshtuar me të drejtën. 26 vjeçari përveç trajtimit shëndetësor ka kërkuar dhe punësim në mënyrë që të shkëputet nga droga dhe t'i kthehet jetës normale. Zyra punësimit në Shkodër është e gatshme për ta trajtuar këtë rast, duke nisur fillimisht me intervistën dhe pas gjithçka tjetër që nevojitet deri tek punësimi i tij. Kjo është një detyrë për të gjithë, thot drejtori Aruzafa Zmiani. Këto janë këshillimet specifike, intervista specifike për punësimin e personave dhe përshtatjen e këtyre personave në tregun e punës. Ne kemi specialistë shumë të mirë që e fillojnë me intervistimin e personit për të ditur nevojat e tij, ekzigjencat e tij që ka për punë, të adresohet një punë që edhe ai të ndihet mirë dhe në mënyrë që edhe kur të adresojmë në punë, të jetë një punë e cila zgjat dhe jo një punë e cila për një herë kputet në vend. Edhe qytetarë të ndryshëm pas Kornikës dhe në Antena Televizion kanë shprehur dëshirën e tyre për ta ndihmuar 26 vjeçarin, që ai të shkëputet nga konsumimi i heroinës përmes shiringave dhe ta shpëtojnë nga kthetrat e vdekjes. Tashmë ky rast do të ndiqet deri në fund me shpresën se njeriu, ashtu siç ëndron, do të rikthehet jetës normale.